Letra e Hebrejve, kapitulli 2. Të shojmë sot, më fani pak për zërin, të shojmë sot vargjet 5 edhe 9. Kam një pytje për gjithë ne, për të menduar. Pytja është, pse u bë Jezus i njeri? Pse duhet të ishte ai edhe njeri që të na shpëton të ne? Kemi folë në kapitullin e parë, që aja është Perëndia, është më i lartë se angjëllët, dhe do të përsërisim pak, po pse duhet gjithashtu, pse jo vetëm Perëndi? Pse duhet të ishte gjithashtu njeri, pse Perëndia duhet të bëhej njeri që të na shpëton të ne? Kjo është pytja që duhet të marrim mend dhe do t'i kthejmë prapë në fund. Me shpresën që i kemi dhënë përgjigje kësaj pytjes. Ne kemi thënë se do ta përsërisim fakt vazhdimisht për gjatë gjithë letrës së Hebrejve, që tema kryesore është superioriteti i Jezu Krishtit. Superioriteti i Jezu Krishtit. Pra, Jezu Krishti është më i madh se gjithë shka, dhe se çdo gjë. Ai është hyjni, ai është Perëndia që ka krijuar edhe e mban universin me anë të fjalës së tij. Për mes kësaj teme, që të rrugur që Jezusi është përmbi gjithë shka, qëllimi është që ti nxisë dhe ti inkurajoj besimtarët Hebrejnë që ishin bëhet krishterë autori, por edhe ne sot, gjithashtu që mos kthehemi mbrapa në traditat tona, në ato gjana që kemi lanë për Krishtin, po durojmë në besimin tonë, në besimin e tyre, në Krishtin, si dhe të bëjë thirrje atyre që nuk kanë besuar akoma, që kanë dëgjuar për Krishtin. Ti bëj thirrje atyre që të besojnë që Krishti është hyjni, është shpëtimtari, dhe të besojnë dhe mos ta neglizhojnë këtë shpëtim që Krishti realizojnë. Pra për besimtare që mos kthehen mrapa, mos dorëzohen, por shkojnë përpara trendit përpara në Krishtin, për ata që akoma e dinë, kanë dëgjuar, por akoma nuk janë dorëzuar Krishtin si shpëtimtar, të mos e neglizhojnë, sepse s'ka vend tjetër shpëtim veç se në Krishtin. Në fakt, Mario na nxiti herën tjetër që të jemi ne që jemi të Krishtit. Dhe kemi besuar në të që ndrojmë fort. Dhe të fokusohemi në Krishtin dhe të mos habitemi me përmbledhje në fjalë, të mos habitemi ne si besimtarë. Të mos habitemi duke u kënaqur në lumin, në baltovinën e toksore, por të nxitemi shpateve dhe majave të shenjtërisë së Zotit. Dëgjoni këtë, edhe herë përsëri, që ishte tan thelbi i predikimit të Marios. Ne besimtarët të fokusohemi te Krishti, të nxjendrojmë fort te Krishti të fokusuar, dhe të mos habitemi as mos të kënaqemi në baltovinën, në dhumin toksor, por të nxitemi shpateve dhe majave të shenjtërisë qellore për ne besimtarët. Për ata që janë ose vinë në mesin tonë, kjo ishte për besimtarët, tema që kishte marrë njërë. Për ata që vinë e kishën tonë, që kanë mendje edhe dinë shumë gjana dhe e kuptojnë Jezusin, kush është ai, e kanë dëgjuar disa herë, e kanë ndarë, e kanë aftu, kush është Jezusi, e që banë Jezusi, e dinë kush është ai, qërë ka bërë, të mos e lanë pas dore këtë shpëtim kaqë të madhë, thot, pasaj që kishte marrë, mos ta lanë pas dore këtë shpëtim kaqë të madhë, të mos rëshqasin në akullin e natyrshme, natyrshëm të rrjellin të shkojnë poshtë në dënimin e përjetshëm, duke menduar se e dinë Jezusin e kuptojnë, kena qenë disa herë në kishë, o, kam do shokë krishterë dhe me që i kështu hajtë nështa, me tahmin nështa. Ata mund të rëshqasin, duke menduar nështa, mund të rëshqasin pa dashti dhe të shkojnë në humbje, duke mos të qenë sigurt për shpëtimin e tyre. A një duhet tu të jemi qartë, sa të mundëm të jemi qartë, edhe të gjojnë vëmendje, është për gjithë ne. Duhet të jemi qartë sa të mundem me një ton paralajmërues, por me një dashuri jashtëzakonisht madhe. Që të krishterë nuk jeni, as nuk mund të bëheni se vini në kish apo qëndroni në kish. Të thënë qartë, me ton të nësishim edhe po me dashuri të madhe. Nuk të bëhen në kish, as pjesë madhe në kish të krishterë. Një autor
që më pëlqen mua Wilhelm Busch thot, ju do të çuditeni. Ju do të çuditeni një ditë në parajsë, ku shumë nga ata që i keni pa në kish, ulur në është afër jush e për kraj jush. Edhe që vdishen, edhe kur vdishen, i pyetën, çfarë është kjo morë? Çfarë ka bërë? Oh, kjo ka një kështerë, dhe që një kështerë, pa i ngulim i krysh tek në kryet vorit, e i kanë ngullë edhe i krysh kryet vorit, po ka shku në kish, edhe i kanë ngullë e kryshin me tregu kur ka vdek. A i thotë, do shqip dituni, kur shkonin para e se shumë për e tyre që i keni pa në kish, në është ta kanë qenë edhe misionar. E kanë edhe kryshin në shafë, në është allem një kryet e vari, nuk do të shikonin para e se. Mund të çuditeni. Ti noshta vjen kish për arsye të ndryshme. Noshta vjen se të ka burri, e pas burrin kish edhe shkon burri atë më shkoi edhe un. Ku dion? Shkoi se shkon marrë zgjoni edhe lund futboll mirë përzi me dhun. Janë arsye të mira. Kisha dhe të sidomos kisha jon, sidomos kisha jon, jep shumë gjëra. Jep shumë gjëra të mira, më thonë drejtën, më pëlqen shumë. Jep misi të mirë, fat misin që kemi në kishën tonë është për të pas lakmi, çfarë shohësh kemi, çfarë misi, çfarë dashurie, çfarë kujdesit. Është jashtëzakonshme, unë pëlqen shumë. Jep misi të mirë, jep dashuri të mirë, jep kujdes për njëri tjetrin. Ne kemi provuar me sinitor, jep kanë veror, jep kursa anglishtjet, predikim të mirë, teologji të mirë, petulla mas predikimit, petulla. Petulla vetëm për vitri, petulla, po të kishton han petulla. Jep shumë gjëra të mira, kisha jam. Por duhet të jemi qartë si drita e diellit. Por një gjë kisha jam nuk mund ta jap. A kisha nuk jep shpëtim. As nuk tregon se vjen kish që i shpëtuar. Do të më qenë qartë shumë. Vetëm Krishti jep shpëtim. Vetëm Jezu Krishti jep shpëtim. Vetëm Shpirti i Shenjtë mund ta rigjenerojë një zemër mëkatare. Vetëm Shpirti i Shenjtë mund të vinë në zemrën tonë, mund ta rigjenerojë dhe mund të sjellë ty shpëtim në Krishtin. Duke të rilindur ty, duke të bërë një njeri i ri, për të qenë krishterë duhet të rilindesh, duhet të jesh me patjetër një njeri i ri. Dhe Genti thot një shembull, ma tregon shpesh një pastor i shkoi i thonë, po pse fleton kohën për rilindjen, rilindjen shkoi grumbra me ato pastor. Na çmenë, pse thu tankon? Duhet rilindesh, duhet rilindesh, i tha, sepse duhet rilindesh. Prandaj flas tankon për rilindje, duhet rilindesh, dhe posu rilinde. Nuk mund të shkosh në parajsë edhe pse ke qenë kishë, ke bota na sanet ndoshta. Në kishën në bashkë me kishën e rreth kishës. Vetëm Krishti. Vetëm Krishti mund të na rilind. Ai tha Nikodemi, Nikodemi kishte gjithçka, dinte shkrimin, shkonte në tempull, burri i vjetër, i tha ç't bën? Jezus i tha, duhet të rilindesh. Por sëri, Nikodemi, di ditë e krej. Shtë ma besimtare njërë, da shme ditë, Nikodemi se gjithë ne. Së si tha du të rilindë, është përsëri. Dhe Krishti në rilindë ne. Dhe Krishti në rilindë në asil, pendim edhe besim në Krishtin, shpëtimtare. Dhe pyetja ime është që ose ti mendon që e baj krishterë, të krishterë nuk banë se ke banë një lutje. Para 10 vjeç, është 15 vjeç. Rilindja të sjellë pendim për kush je qenë ti, si e kur zgjohen, nuk meriton as i gjahë, meriton të shkosh në birus të ferrit për kush je ti. Por Krishti vjen dhe të shpëton ty, dhe të rigjeneron dhe të bën një njeri të ri, të rilind. Vetëm pendimi në Krishtin dhe të besimi në Krishtin. Kjo të bën krishteu. Qemi qartë për të, shpresoj kam qenë qartë, mjaftueshëm. Gjithë kjo ishte për të treguar çka ka thënë Mari herë tjetër. Në da qëtë të lashe, marë, predikon mirë, du të nejtë dhe dy predikin një mrapa me mu marë me tënë. Nëse ke kuptuar se Krishti është përëndi, dhe është më i lartë së angjëjt, ta akoma si e shpëtuar, atëherë pendohu, kuptoje se ti kajne shanse, gjermanisht për shkun për najsë, edhe besoj Jezu Krishti që ka ba dhejë për në shpëtimit për ty. Nëse e i krishterë, atëherë shumë mirë, lavdi Zotit që ai ka shpëtuar, et përpara që ndron Krishtin në gjithë ushtateve të lartësive të shenjtërimit, bashkë me të duke ngjarë Krishtit për ditë më shumë. Pra në kapitullin e parë, autori na ka treguar se Krishti është hyjni.
Është Zot, ai ka krijuar gjithçka, ai mban gjithçka me fjalën e tij etj etj, në të dhe për të, e përmes tij janë krijuar gjithçka, është më i lartë se engjëjt, është vetë Perëndia hyjni në kapitullin e parë. Në mes të këtij kapitulli na bën të paralajmërojmë që Maria foli në kapitullin e dytë autori që do të shohim sot në vazhdim ai tregon se Jezusi gjithashtu jo vetëm duhet të ishte Perëndi për të na shpëtuar ne, që e tham kapitullin e parë, por duhet të ishte gjithashtu njeri për të na shpëtuar ne. Pse ai duhet të kishte një natyrë njerëzore dhe të ishte Perëndi i vërtet, e duhet të ishte njeri i vërtet? Kjo pjesë na tregon se ai duhet të ishte njeri për të rifituar. Kjo është tema sot. Duhet të ishte njeri për të rifituar sundimin, pozicionin që njeriu humbi për shkak të rënjes në mëkat. Duhet të ishte njeri pa mëkat që të humbte atë pozicion, të fitonte atë pozicion, të rifitonte atë pozicion për njeriu që e humbi për shkak të rënjes në mëkat me Adam dhe me Evën. Le ta lexojmë pasazhin e të shkojmë përmes tij. Sepse Perëndia nuk e vuri nën pushtetin e engjëjve, të engjëjve botën që ka për të ardhur, për cilin po flasim. Por dikush dëshmoi diku duke thënë, Davidi, ç'është njeriu që ti bie ndërmend për të ose bie njeriu që të kujdeset për të? Ti e bëre për pak kohë më të vogël nga engjëjt. Ti e kurrëzove me lavdi dhe me nder dhe e vure për mbi veprat e duarve të tua. Kështu e krijoi Zoti njeriu në fillim. Ti i vurët e gjitha në këmbët e ti, sepse në basi i vurët e gjitha në pushtetin e ti, nuk da gjë pa ju nështruar, Zotja, da gjithë shka njëriut. Por tani, nuk shohim ende që të gjitha gjërat janë në pushtetin e ti, por shohim Jezusin të kurëzuar me lardi dhe me nderë për vdekin që pësoj, a ju bë për pak ko me i vogël se engjit, që me hirën e përëndis të provon të vdekin për gjithë njerëzit. Për gjithë njerëzit. Pjesa parë, vargje 5 dhe në 8 e gjys, pjesën e parë të kapullit dhe 8, është një ndarje vogël që do të shohim sot që mund të themi si duhet të ishte, si e bëri Perëndia njeriu të ishte. Çfarë qëllimin e krijoi njeriu Perëndia njeriu? Zoti nuk e kishte në qëllim që engjëjt të sundonin botën që krijoi. As ata që do të vinë. Në fakt, kur Perëndia krijoi burrin dhe gruan e parë, ai dha atyre sundimin mbi krijimin. Pra njeriu u krijua që të ishte mbret i tokës, pa sundimin, mbretërimin, kujdesin, gjithçka thot janë nështroj atij. Me qëllim përfundimtar që ai një ditë do të mbretëronte bashkë me Perëndin. Dhe autori për treguar këtë, citon nga Psalmi 8, dhe mund të shikoni Psalmin 8, vargjet 4 edhe 6. Edhe thot, dikush ka thanë këtë gja, nuk ka se nuk e din autori, kush është ky dikush. Por ai nuk përmen as vetën se thanë, nuk ka për qëllim që t'i japin njerëzve në emirit, por me tregu që autori dhe atës vjetër është Perëndia, pavarësisht se e ka folur për mes Davidit, thot, dikush ka thanë, e ka fjallin për Davidin. Dhe Davidin e psalmin 8, vargjet 4 dhe 6, thot, atë që po citon autori, pa këtë citon nga dhjata vjetër, pra ai po thot, po gjithë që po bënë, hebrejt besojnë në dhjatën e vjetër. Gjithë që banë kapitën e parë është për mes dhjatës vjetër të regoj që është mini. Tani për mes dhjatës vjetër ai për i të regoj që është gjithashtu njëriu, Krishti që do të vinte, të kë përdoru shkrimin e tyre që ata besonin. Edhe në psalmin 8, vargun 4 dhe 6, qëfar është njëriu që ta mbashmen dhe biri njëriu që ta vizitosh, të gjana që po i citën të. Me gjitha të të i bërë pak me të ullet se Perëndia, se engje dhe i kurërëzove me lavdi dhe me nderë. E bërë të mbretërojë mbi gjithë duar, veprat e duarve tua dhe vure çdo gjë në këmbët e tij, thot autori. A e dinte që ishte Davidi siç e tham? E Perëndia krijoi njeriu, thot Davidi, por duke cituar gjithashtu autori nga dhjata vjetër, pak me të ulët se engjëjt, por i dha privilegjin më të mëdha në fakt se engjëjt, të sundoi dhe të ullhej botën, vini re, i dha sundimin dhe ullheqin e botës. Shë që që dhëtë, e kurërzoj, e bërë mbret, e kurërzoj me lavdi dhe me nderë njëriun, Perëndia. Dhe e la gjithë shka në sundimin e ti, e la gjithë shka si ta sundonte njëriun. Edhe në fakt, në kapitullin 1 të Zanafilës, kur Perëndia krijoi botën.
Vargu 26 dhe 29 thot pastaj Perëndia tha ta bëj njeriu sipas shëmbulltyrës son dhe ngjasim me ne. Dhe të ushtroj sundimin e tij, ashtu të sundoj njeriu, të ushtroj sundimin e tij. Mbi peshqit e detit, mbi zogjtë e qiellit, mbi kafshët, mbi gjithë tokën, mbi rreshqanorët që zvarriten mbi dhe mbi gjithçka. Kështu Perëndia krijoi njeriu sipas shëmbulltyrës vet, sipas shëmbulltyrës Perëndisa i krijoi mashkull dhe femër dhe Perëndia i bekoi dhe Perëndia u tha atyre të jeni të fryqshëm. Shumë zonin, bushni tokën, në nështrojni atë, e sundonin bi peshqit e detit e tjerë e tjerë, dhe Perëndia tha, ja, unë po e japë gjdo barë që në shanë farë bi sipërfaqen e tokës, gjdo pemë e fryta, e këtë dyshirbejt si ushime me rallë, dhe kur në fund të vargë të dhe një kur e bani, krejt të gjaj edhe një riut, tha, kjo gjaj ishte shumë mirë. A, sa mirë, bani zodi. Perfekt. Për pak kohë, thot, e bëri më të vogël se engjëjt, sepse jemi në fakt, jo se jemi më të paraqitshëm, Zoti nuk na don një soi të tjerë, por thjesht ne jemi toksor, kështu vendosi Zoti në sovranitetin e vet. Engjëjt janë qellor, ne jemi toksor. Na krijoi të jemi përkohësisht toksor, sepse një ditë kur të ringjallemi ne krishterë do të kemi trup qellor, do të jemi ngjashëm me engjëjt për pak kohë. Sepse në mbretërinë që do të vinë, kur të jemi bashkë me Krishtin, do të kemi të njëjtën lavdi. Që krijuesi kishte kur ai na krijoi në fillim. Sa bukur! Këto varë që të fillim na tregon sa bukur duhet ishte. Ishte në pak në fillim, sa bukur. Njeriu i kurrëzuar si mbret i krejt tokës. Duke sunduar, duke nënshtruar gjithë toka. Duke ullhequr gjithë botën. Sa bukur. Por në fakt ne tani nuk e shohim të gjallë, kaq bukur. Edhe në fakt e vargu 8b është pjesa e dytë. Kufizimi i mëkatit, si është bota tani? Përpara ishte si duhet ishte si e krijoi Zoti për të qenë. Sa bukur ishte ashtu si krijoi Zoti për të qenë. Por si është tani realiteti? Është kështu? Jo, edhe pse. Vargu 8b thot, por kemi një problem serioz. Diçka dramatike dhe drastike ndodhi. Adami dhe Eva mkatuan. Zë Zoti u dha pasoja. Adami mkatoi dhe toka u korruptua. Dhe ai më njëherë humbi mbretërimin e tij, kurorën e tij. Ai duke mkatuar humbi kontrollin. Zoti kishte thënë, ha gjithçka s'u do ban gjithçka, gjithçka është për ty shërbim ty, pem ti ke gati, s'ishin fakt as në nevojë me mbjellas në korr. Fare, kishte pem gati, ushqimin gati, është në hangër. Vetëm u knaqë me Perëndin. Vetëm, Zoti kërkoi gjallë, ki kontrol mbi veten, mos e prekat frutin atij. Vetëm kaq. Vetëm atë frutin mos e prek, kontrolloje veten. Dhe do kontrollosh gjithçka, nëse kontrollon veten, do kontrollosh gjithçka tjetër. Por ai duke mëkatuar, humbi kontrollin mbi veten. Edhe ra nuk kat. Edhe pastaj humbi kontrollin mbi Evën. Sepse duhet ta mësonte, duhet ta drejtonte Evën, duhet kujdesej për Evën, për gruan e tij që mos bënden kat, që mos të tundojë, që mos bisedonte me Satanin e tjerë e tjerë. E gjithashtu humbi kontrollin mbi gjithë botën e mbi gjithë krijimin që Zoti i dha për shkak të mëkatit të tij. Ta njeriu s'mund të kontrollojë më dëshirat e veta. Sa herë ju për veten tan keni thënë, i këtë mëkat nuk e baj më. Betohen për berfe, i këtë gjanë se bajma, sa nesër nadje si qërë që parën gjanë që i bajnë bërë ata pëse. Jemi humbur kontrolën në biretën. Jemi bas klebër të mkatit. Jo vedhëm kemi humbur kontrolën në biretën. Kemi humbur kontrolën në familjen tonë, në ngrunë tonë, në fëmijë tonë, sa herë burë, thonë, a? Do kisha dëshirë të mbinde i gruja, të më respekton të i gruja. Fëmijët në bindeshin. Por nuk ndodh. Pse? Sepse mallkimi që Zoti i bëri gruas në Zarafila 3:16 është ti do të kesh dhimbje në lindje, pra Adami do punosh tokën e tjerë të tjerë, gruaja do kishte dhimbje në lindje. Dhe dëshirat e tua, i thot Zoti gruas, do të drejtohen ndaj burrit tënd, ti do kesh shef ti të drejtosh, ta drejtosh ata, ti marrësh kontroll mbi autoritetin e tij. A keni vu rreth burrit kështu të gruaj, pse më kështu? Nuk ka, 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 nuk ka
Ne e marr kontrolli fije, mos mund të nënshtru, se humbi Zoti kontrolli vetën edhe gruaja tash nuk ka qejf më nënshtru mas. Miec kanë qejf më nënshtru mas. Humbi kontrollin, humbi autoritetin burrit. Kurorën, sundimin e humbi, se humbi kontrollin mbi veten e vet. Fshirë tash, e keni pa, gratë, a keni ai gruzi ka qejf më bin burrit, shumë natyrshëm, i vjen, ah, vdes më bin burrit. Ma gjejnë anë njësë, se një fëmë. Ose në i burë që ka dëshirë të dojnë grunë me zhjë zemërët, si Krishti kishë në njëtë gjënë, se nuk e kam me gratë, ti është po thëmë për të ilustruar. Por humë bi zhjithashtu kontrolë bi zhjithë shkanë. A i kontrolën të njëriju peshtit e detit, bishat, po kafshet, a i kontrolën, po tërmetet, po tsunamet, po smundjes, po vdekjet, i ka ma njëriju në kontrolë? Jo, si ka ma në kontrolë. Si regull duhet ishte Adami në bot, ose ne në bot, edhe shohim një luan, edhe i lepurush të lujt bashk. Edhe do në të mi thajnë Adami, o luan, o qa ke mërbur me lepurushin si e shtyn? Si fmit, lujnë fmit e mi, thamë një tijes, mësë shtyn mi kena, o qa ke luni bashk. Pse e shtyn mër luan lepurushin, rrini mër mirë, luni mër si shok, qa ke? Ose e kunder të lepurushin, të cekas në luanit. Ta një jo që s'ka autoritet për t'i thanë luanit, mëse nga s'mo lepërushin, po zgucën mi do luanit vetë para njëriut, njëriut. Pa ka në një që i dhe luanit para. Njëriut i të nduar nga satanajt, mkatoj dhe e humbi kurorën e mbërëtrimit ti mbi botën. E humbi sundimin e ti mbi botën. Dhe tani, satanaj është princi i kësaj bote, Jezus i e thot vetë, e këgjonit. Princi i kësaj bota është satanaj, thamë. Angjëjt e rënë. Thotë pali, ne luftojmë kundër principatët dhe pushtetet, kundër princi i kësaj bota, tash është nën kontrol të kësaj bota. Tani bota dhe njerëzimi vuan edhe rënkon në rënjën në katë. Gjithçka që Zoti ia dha njerëzit për mirë, për ta bekuar, tani për shkak të mëkatit ja kthyer ja varr mik. Edhe gruaja që ia dha Zotit, se Zoti kur krijoi njeriu i kalon gjithë kafshët para, i tha Zoti njëherë, "Më kush pëlqen? Do të pëlqen tani me nejt, atë pëlqen luan nga lonesha, ja, s'ban për mua, atë pëlqen kjo jo." Pastaj futin në gjumë. Ai i tha gruan, "Kur e pa Adami gruan e vet. Wow, u habitu me pafrim. Oh, s'kishte pa në gjaj, u habitu, oh, çfarë? Kjo thashë kocka, kocka, një ishin një fjash, shpirë një, këtë e du, këtë marri për tamë. U qmenë, Adami, i ku petua kërë ka o Eva. Po më katoj mas nej, edhe Eva dhe me sundu, dhash, një një kërveri ma, nuk ashtë ma, ashe, fu, prish puna, atës që ja dha Zoti për bekim, për shkak në shkak më katit, a një këtë një farë njërë citenim, si kafshët që ja dha për t'i shërbyrë, t'ashtë të rëte hanë kafshët. Tokën që ja dha mi dha në buk, t'ashtë du të shku me punu me derdhjerës, se të nëzirë ferra, ashtë prish puna. Nuk është masë, si në fillim, është në rrëshprish, loja. Për njëri unë pastranjes, se ti, gjithë krimi, në fakt gjithë krimi po vuan, edhe të Romak e thotë, gjithë krimi, gjithë krijesa po vuan dhe po pretë shlirimin e bive të prendis. Pra ndaj kemi smundje, vujtje, vdekje, luftë, tërmete, gjithë shka. Por në një ditë, në do tjetë ma kështu. Sepse Zoti janë në sovranitetin e urtësinë e ti, si pas dekretit ti të përjeqëm në vullnetin ti vendosi që ndërhynte në botë. Dhe për fëmijet e ti, për ata që i ka zjedhur për shpëtim, që do shpëtohen në Krishtin, zdo ketë ma një dit as vujtje, as vdekje, as mundje, as gja ma, për të botë botë. O kjo shpresa janë ashtë për të kësaj, shpresa janë ashtë e lume, që një dit me Krishtin nuk të keni ma as vujtje, as mundje, as vdekje, as dhimbje, as lotin, as gja tjetër. Si e krijoj për të qenë, si u ba për shkam katit, si do jetë për shkak të Krishtit, një shpres, vargunan, si do jetë për shkak të Krishtit, për ata që besojnë. Pra ndaj vargunan, pra ndaj Krishti, sa është pytja pësë u ba njëri i Krishti, a kishën të pytja, pra ndaj Krishti, u bë njëri, pra pytja që ngritën fillim, pse duhet që Krishti të bëhe njëri, është për të rikuperuar atë që Adami e humbi me anë të rënjes në mëkat. Dënimi dhe pasoja përfundimtare për njeriu është vdekja. Zoti i tha, nëse ha frutin, do të vdesësh.
Në kryq, Krishti mori dënimin për vdekjen që ne duhet të marrim. Që njëriju të kthehet, që ti kthej pra njëriju e humbi kurorën, a thame, humbi kurorën e lavdis, kurorën e mbretrimit të botës, e humbi, që njëriju të kthehet prap kurorën e mbretrimit, duhet që Krishti mbreti universit, të gjonje këtë, që njëriju të kthehet prap kurorën, duhet që Krishti mbreti universit, të linte fronin e ti, dhe kurorën e ti, e të merte një kurorën me ferra, e të ingulëshin goshtat në krysh për ne. Shtu, s'ka rrug tjetër, s'ka mundësi tjetër. Nëse jemi mëkatar, si mund të bëhemi pa mëkat? Paga mëkatit është vdekja, thotë Romakët 6:23. E vetmja mënyrë që dënimi dhe mallkimi të hiqet nga ne është që mëkatit paguhej me vdekje. Duhet të vdiste dikush për ne. Duhej, të gjoni këtë, duhej që biri i Perëndis, duhej që biri i Perëndis të bëhej njëri, të nënshtrohej ligjit të Perëndis, dhe të mos mëkaton dhe duhet sepse me vdekë, Perëndia nuk vdes. Duhej që njëri i drejt të nënshtrohej ligjit të Perëndis, vindes njëri të nënshtrohej ligjit të Perëndis, mos bëndë mëkat, të kishte kontrol me veten, pra dhe që e humbi Adami, kontrol me veten, Krishti duhet ta kishte, dhe e kishte, nuk e humbi, nuk mëkatoi si Adami, të kishte kontrol mbi veten, pra atë që Adami nuk mundi ta bënte, tani Krishti mund ta bënte që ti, sa bit Adami tash, të bëhen bit Perëndis për shkak se mëkati i tyre është paguar me Krishti. Pra biri i Perëndis, edhe në tokë të nështrojë ligjit, që sa bit Adamit të mund bëhen bit Perëndis. Biri i Perëndis u bëhen bir njeriut, që sa bir të njeriut, të ku shpëtuar në të bëhen bit Perëndis. Duhet të ishte Perëndi Krishti, për ne folëm në kapitullin e parë, sepse vetëm Perëndia i falim katet. Unë s'u di falim katet tuja asnjëherë, sepse duhet me pagu për të mia. Krishti duhet të ishte tërësisht, vërtetësisht Perëndi për të na falë katet tona, por duhet të ishte gjithashtu vërtetësisht e tërësisht njeriu që të vdiste për mëkatet tona, sepse vetëm njeriu vdes, Perëndia nuk mund vdes. Pra i duhet të bëhej për pak kohë, thot Vargu, vini re në fund Vargu, no, duhet bëhej për pak kohë, më i ulët, ishte në Frant, ishte në Zot, duhet bëhej për pak kohë, më i ulët, se angjëj të bëhej njëri që të vdiste për ne njerëzit. Pra i duhet të bëhej për pak kohë, më i ulët, se angjëj të bëhej njëri, sepse angjëj nuk vdesin. Zoti mund dërgonte një angjëj, po ne kemi folur për angjëj, kemi thënë angjëj janë pa vdekshëm. Njëri është i vdekshëm, kështu që Perëndia nuk u bën një angjëll, sepse nuk vdes, por u bën njeri, sepse njeri u vdes, edhe vdish për ne. Që të pranonte vdekjen në vendin ton, për njerëzit që ai të t'i shpëtonte, që ai ka thirrur për shpëtim. Në fakt, këtë thot të Romakët, apostulli Paul, të Romakët 6, të ta lexojmë këtë pasazh, thot, çfarë të themi pra, atë mbetim në katë që të prohiri as pak, ne që jemi të që jemi të vdekur për mëkatin, si do të jetojmë akoma në të. Po a nuk e dini se ne të gjithë që u pakëzuam në Jezu Krishtin, u pakëzuam në vdekjen e tij, u identifikuam në vdekjen e tij. Ne pra u varrosëm me të anë pakëzimit në vdekje, që ashtu si Krishti u ringjall prej së vdekurish, me anë të lavdisë së Atit, kështu edhe ne, gjithashtu të ecim në rrisin e jetës. Sepse nëse u bashkuam, dëgjoni, sepse u bashkuam me Krishtin me një vdekje të ngjashme me të tijet, do të jemi edhe në ringjalljen e tij. Duke ditur këtë se njeriu i vjetër u kryqëzua me të, që trupi i mëkatit të mund të jetë anulluar dhe që ne të mos i shërbejmë më mëkatit, në fakt ai që ka vdekur është shfaqësuar nga mëkati. Tani nëse vdiqem me Krishtin, nëse vdiqem me Krishtin, çfarë? Do të ringjallemi gjithashtu bashkë me të. Duke i ditur se Krishti u ringjall prej vdekurish, nuk vdes më. Vdekja s'ka pushtet mbi ne më. Se një herë vdes, por ti vetëm ka vdes një herë. O vdes Krishti për ty, o vdes ti e shkon peva, vdes Krishti për ty, ti shkon parajsë. Nuk mund vdesin dy herë. Sepse në ato që vdish për mëkatin një herë për gjithmonë. Por në ato që rron në Krishtin, rron për gjithmonë, për jetë. Për gjithmonë, për jetë. Galatasit 2:20 thotë, unë kryqëzova bashkë me Krishtin,
Nuk rroj unë ma, por Krishti rronë mua që kje jetë që të tani bëj në mishë, jetoj me besimin e bjene përëndisë që me deshi dhe dha jetën vetën për mu, për ne. Për shdojtë person që beson në të, në fakt a identifikohet, ashtu si ne u identifikohet me Adamit, të rëmaket në fakt thotë, për mes Adamit një riu të mos bindjes e Adamit një personit vetën dhe vdekja hyrin botë, ma anë të bindjes se Adamit e funit Krishtit, shpëtim një erdi për mes ti. Pra ne çdo person që identifikohet, siç u identifikua me Adamin, ka të tjerë ata që identifikohen në Krishtin me drejtsinë dhe me shlyerjen e tij, vdesin bashkë me të dhe rinë gjallë në risinë e jetës bashkë me të. Në Krishtin, ne tani jemi krijesa të reja, ata që kanë besuar, ata që me të vërtetë Krishti i ka rigjeneruar, i ka rilindur, si thash në fillim. Ne tani që jemi në Krishtin shpëtimtar, dënimi ynë është hequr, është vendosur në Krishtin. Dhe ne gëzojmë, dhe ne do të mbretërojmë për jetë me të do të akthejtë prapë mbretërimi bashkë me të në Krishtin. Kjo ishte ideja, shfar humbëm, mbretërimi, sundimi, kurorën, bashkë me të do të akthejtë. Sepse Krishti, tani është kurorëzuar, thot vargu 9, fillim, tani është kurorëzuar, dhe dhe e kryu punën, u kurorëzuar për momentin, u bama i ullur, për vdekur, për ne, por tani është ngritur në qiell, është kurorëzuar me lavdi dhe me nder. Ai e përmbushi qëllimin e Perëndisë. Krishti pranoi të marrë vdekjen për ne. Ai e rikuperoi, pra çfarë ishte qëllimi? Çu bën njeriu? Ai e rikuperoi humbjen dhe fatin ton për jetën, që të vdisnim në mëkatet tona. Edhe të shkonin për jetën e thellë. Për ata që kanë besuar në të, tani do të kenë jetë përjetshme dhe do të mbretërojnë bashkë me të në mbretërinë e tij për jetë dhe për jetë. Ka një arsye për të gëzuar vëllezër motra sot për ata që janë në Krishtin. Nuk kemi mas klevër të mëkatit. Po them se si jemi mëkatar, por nuk kemi detyrë, nuk kemi borx mëkatit, nuk kemi se i detyrohemi edhe i shërbejmë ma. Sepse Krishti na ka liruar, na ka ringjallur bashkë me të, na ka shpëtuar, që të besojmë atij e të mbretërojmë bashkë me të për jetë. Ne le të shkojmë vetëm të zbulesa për të mbyllur ca vargje, që na japin shpresë, e na tregojnë çfarë ka bërë Krishti për ne, çfarë ka rifituar ai për ne. A tham, ishim mbretër. Ishim mbretër bashkë me të, ishim mbretër, fillim duhet sundonim, duhet drejtonim, duhet qeverisnim, e humbëm për shkak të gatit Krishti, për ata që shpëtohen në të, i kthen prap, i bën mbretër qellor. Zbulesa 1:56 thot, dhe nga Jezu Krishti, dëshmitari, besniku, i paralindur i prej vdekurshve dhe princi i mbretërve të dheut, ati që na deshi, dhe na lau nga mëkatet tona. Pa Krishti na deshi, na lau nga mëkatet tona në gjakun e tij dhe na bëri mbretër dhe priftër për Perëndin dhe Atin e tij, atij i qof lavdi dhe pushtet në shekuj të shekuj. Çfarë na bëri Krishti ne? Mbretër. E priftër na bëri mbretër. Ato zbulesa 5:19. 5:19. Dhe këndoni një këngë të re duke thënë ti e denjë të marrësh librin, i thonin Krishtit, dhe të hapësh bulat e ti sepse ti u there, dhe me gjakun tënd na bleve të Perëndia nga çdo fis, nga çdo gjuhë, nga çdo këmbë, dhe na bërë mbretër, prap, dhe prishtër, për Perëndin tonë, dhe do të mbretërojmë mbi dhe, do të mbretërojmë bashkë me të. Zbulesa 24. Dhe pa shfronën, 24. Zbulesa 24, dhe pa shfronën, dhe ata ullën bito, dhe atyre ju dha pushtet që të gjykojnë, dhe pa shpirtrat atyre që ishin prerë kokat, për dëshmini Jezusit, dëshmorët, dhe për fjallën e Perëndis, të cilët nuk ishin adhuruar bishën, të ligun, dhe as figurën e saj, dhe nuk ishin marrë dëmkën mbi ballin e tyre dhe duart e tyre këta, u kthyen në jetë, u ringjallën, u kthyen në jetë, e mbretëruan me Krishtin për një jetë, u kthyen në jetë, e mbretëruan bashkë me Krishtin. Njeriu krijuar të ishte mbret, dhe të sundonte tokën, vetëm për pak kohë, sot i bërim atë vogël se engjëjt. Ai mkatoi e humbi këtë, e Krishti erdhi për të shpëtuar të vetët. E një ditë ata që janë shpëtuar nga Krishti, dhe të ulen fran bashkë me të.
e do të qeverisin bashkë me të mbretërinë e tij për jetë e për jetë e për jetë. Ndaj përgjigja është pyetja që ngritem. A e dini pse ai e lan mbretërinë e tij dhe u bën njerëz? Pse? Pse njeriu e prishi punën, duhet bëhej njerëz perëndia për të rregulluar punën për të kthyer lavdin që humbi Adami në mëkatin e tij. Ti ishte përëndi për të falë në mëkatin, totalisht përëndi, që ka autoritet për të falë në mëkatin, totalisht njëri për të rikuperuar vdekur, si njëri i shenjt pa mëkat, për ne. Që ne të shpëtoheshim nga mëkatet tona, dhe të bashim pjesë e mbretërimit të ti për jetë. Le të lutemi.